është mobilizue e mbar bota jo muslimane për ta prishur gruan besimtare muslimane. Prishje e gruas, qëndërimi i saj, humbje e moralit të saj, është për pengesave më të mëdha me të cilat ballafaqohet njeriu në rrugën e tij drejt xhenetit. Gruaja, femra, që është tulla kryesore ndërtimit një shoqërisë, nëse ajo është e shëndosh dhe e mirë, e mba shoqëria ka me qenë e shëndosh dhe e mirë. Pse? Sepse gruaja është gjysmë e shoqërisë, dhe më thonë gratë janë një pjesë e madhe shoqërisë, bilim ma shumë se gjysma, edhe gjysmën tjetër ajo e linë dhe ajo e edukon. Andërëndësia e gruaja që ka shumë e madhe, pra çka kur ajo të prishet, dije se është prish dunjaja, edhe kur ajo tjetë në regullë, dije se këtë dunjaja ka me qenë regull. Andaj, mundohen dhe përpiqen jo besimtar dhe jo musliman me të gjitha mjetet që kanë disponim t'ja ndrojnë rolin dhe detyrën gruas muslimane. Në vend se t'jetë nan, edukatore, e ndershme fisnike dhe morale, t'kujdeset për burin e saj, për familjen e saj, për fëmijët dhe evlat e saj, mundohen ata të nxjerrin nga shtëpia e saj, nga mbretëria e saj, e ta bëjnë punëtore si kurse burat, e të lodra skapitet jashtë të shtëpis, e mos mbetet kohë për te, për të harxuar në edukimin e fëmijëve të vetë. Andaj, kjo është kundërshtim me atë që Allahu Gjeleshani ka prosit gratë muslimane, kur ka thonë, wa qarrna fi bujutikunna, wa la tabarrajna tabarrujil jahiliyyatil ula, rrini shtëpijat e juaja, dhe mos dilni të zhveshura sikur se në një rrugë të hershme. Wa aqimna salat, falna namazin, wa atina zaka, jepna zekatin, wa atina Allah wa rasulahu, e respektojna Allahun dhe pejgamberin e tij. Inma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rizqa ahli bayti wa yutahhirakum tathira, sepse Allahu xhalla shanu don t'ju pastron juve o ju familje pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe të largon dyqia dhe mbeturinat për jush. Andaj gruja e si ja donë me qenë e pasër, donë me qenë e ndershme, donë me qenë fisnike, donë me qenë nan, donë me qenë musliman e vërtet, ajo duhet kujdeset për shtëpin dhe ata që i kanë kujdesin e saj, kujdeset për burin e vet dhe fëmit, sepse ku kujdeset për fëmit e vet, ajo kujdeset për ardhmërin e popullit të vet, ajo shtëpi pastaj nxjerr luana, ajo shtëpi nxjerr trima, ajo shtëpi nxjerr dietar, ajo shtëpi nxjerr adhurues, ajo shtëpi nxjerr shkencëtar, njerëzit përparimtar me edukat dhe moral, kurse kur nana e lën detyrën e saj dhe harxhon kohën jashtë shtëpisë së saj, atëherë dëmtohet kjo shtyllë kryesore e shoqërisë, ajo është familja. Gjithashtu mundohen njerëzit të nxjerrin gratë e tona pa mbulesë, të nxjerrin gratë e tona pa shami, të largojnë për tyve mbulesën, edhe kjo është dukuri fatkesisht duke u shtu në kohën e fundit. Nëse si në shtëpi ka ndodhë që del ose vajza pa mbulesi duhet, apo reja pa mbulesi duhet, apo mbesa pa mbulesi duhet, pse se me lakurisin e grave prishen gratë për prishen edhe burat edhe djemë të ri, andaj ata me ketë kanë ketë qëllim për të prish mbarë shoqërin, kurse Allahu Gjellëshanu ka than, ja ju e nëbiju, kulli e zvajjike wa benatike wa nisa il mu'minin, o pejgamber, thuaj grave tuja, vajzave tuja, dhe grave të besimtarve, ju dinine alejhinne min gjelabi bihinne, let hedhin bi supët e tyre mbulesën, shamin, mantilin, dhalike edna en ju uraf, sepse kjo i bën dalluara ato që janë të ndershme dhe besimtarë dhe me moral për tjera, dhe felaj udhejn e nuk dëmtohen dhe nuk ofendohen. Wa kanë Allahu ghafuran rahima, Allah është falës edhe është i mëshirshëm. Gjithashtu ka të reguar për nga meri sallallahu aleyhi wasallam se fitna e gras është fitna e madhe. Atëherë kër gruja dhe t'i lijen dizginat apo litari i patërhjekun dhe dhe t'i lijen salamadi, atëherë dhe të vjen shkatrimi dhe dëmtimi. Ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma teraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali min an-nisa,
nuk kam lënë fitnë më dëmshme për burra se sa gratë. Edhe na jemi dëshmitar se sa e sa njerës, sa e sa djemë të ri janë rehë me zveti për një grua. Bile, bile, sa e sa njerës janë vra me zveti për një grua. Pse? Sepse ajo është zhvesh ka dalë lakuriq, edhe këti ka dopsu imani dhe ka arru frigën për Allahu Gjeleshanu, e ka vrapu pasaj, e pastaj ka ndodhë fitna dhe fesadi, rahja edhe vrasja. Gjithashtu, transmeton Ebu Said el-Khudriu radiallahu anhu, se për nga meri sallallahu aleyhi vesellem ka thonë, inë dunja hulvetun khadira, dunjaja është e amël, edhe është jeshil, wa inna Allahe mustakhlifukum fiha, e Allahu Gjeleshanu ju ka lënë më këmbës, ju ka lënë khalife në ruzun të kësor, fa janë dhuru kejfe të amelun, pse, që të shef se si keni me punu, si keni me vepru, fet të ku dunja, ruju një dunjas, vët të ku nisa, ruju një grave, fa inna awale fitnët i bëni Israele kanët vë nisa, se të fitnë e par e bënu Israel ve ishin gratë, ruju një për dunjas, dhe prej grave se kjo është fitnë, shka e shkatron imanin e besimtarit, shka e shkatron tërbijen e muslimanit, qka e shkatron mahalën e muslimanve, po edhe ketë musliman në përgjithsi. Andaj, tjoj motër e ndesh me muslimane, respektoj urnat e Allahu Gjeleshanuhu, largohu për ndalesave të ti, nëse dhënë me fitu gjennetin, nëse dhënë me fitu begatit e Allahu Subhanu wa Tala, nëse dhënë me qenë me ti razi Allahu Gjeleshanuhu, edhe me te, me këtë vej për milion rahat musliman, sepse, قد الله سبحانه وتعالى ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله النار خالدا فيها وله عذاب مهين اي تبن جنان ده الله جل شانه ده نوك يرسپكتون اوردت اي پیغمبر صلى الله عليه وسلم اي كا پرسن كوفي جي كا ساكتور الله ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم يدخله نارا كامشتي الله جهنم خالدا فيها كو كام مت پرجيثمون ولهو عذاب مهين ذكا me pas dënim të dhëmshëm prafundi asaj gruaje besimtare asaj gruaje muslimane që nuk e vendon hijabin dhe pritet dhe e prish moralin e vet nuk ka më qenë xheneti Allahut dhe rizaja e tij por ka më qenë xhenemi dhe mallkimi Allahut hidhërimi dhe dënimi i tij dhëmshëm andaj secili njeri që është domaqin shtëpinë e vet bab se cili imam, se cili kryetar, se cili që e ka ndor umetin e Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, e ka për obligim me dhanë kontribut në përmisimin e grave dhe femrave muslimane. Për ndryshe, këtë ata kanë me marë hise në dënimin e Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu, duhet me kujtu hadithin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, ku ka thonë një hadith shumë të rrezikshëm, një hadith shumë të rëndë, La yadkhulu al-jannata dayuz nuka me hin jannat dayuzi tane thoin dayuz kush en gjun arabi thu dayuz kush qen ka dayuthi kush es dayuthi ai qe es razi qe grat e shtëpis e ti mos me qen te ndeshme te morashme mos me qen te mblume sikur se ka msuar Allahu xhalla shanu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shum hadithe qe flasin per kete tem dhe shumë ajete, por të ndërrua vëzë besimtar, aje që është më rëndësi të adim, se prishe e gruës dhe femrës, është prishe e një popullët. Andaj, shumë armiqë të islamit kanë thonë, atë që s'ka mund të bënë topi dhe pushka, atë që s'ka mund të bënë aeroplani dhe raketa, të prishë një popullë musliman, ka mund të me bënë një këngëtare dhe valtare e gjveshër lakuriqë dhe një gotë alkoholë. Fatkesisht, ka filluar në mesin e rinis tonë të përhapen këtë dukuri negative. Muslimant e ri nuk janë si më përpara, largoheshin shumë lartë për alkoholit dhe haramit, dhe largoheshin shumë lartë për zinaz dhe gjunajt. Sot ata nuk e bëjnë këtë dalim dhe nuk ruen këtë ruaj që andaj kjo është penges që nuk i len ata me fitu rahmetin Allahu Gjeleshano e shgjeneti i ti. Pra çkak? Nasihat dhe këshill, ders edhe këshillim për të gjithë besimtarët, kudo që jemi, kudo që gjendemi, secili me atë që ka çikën që ka, këshilloj musliman
që të ruajnë për këtyve gabimeve e të ruajnë për ditës kur të dalin para Allahut subhanahu wa taala.